Besimtarët musliman festojnë sot Fitr Bajrami në gjarin më të rëndësishme të kalendarit të tyre. Kreu i komunitetit musliman shqiptar Bujar Spahiu kërkoi më shumë solidaritet, ndërsa tha se së shpejti do të qeret edhe xhamia e namazjas. Spak ka nisur një hetim për pasurinë e ishkur e bashkia ku të lush një sfatos Tushe, i dënuar për shpërdorim detyre dhe shkeljet barzis në tendra. Tushe u paraqit në mëngjesin e sotëm në Spak për të dhënë shpjegime. Një aksident tragjik me dy të vdekur ndodhi pas ditën e sotme në fushkuqe të Kurbimit, teksa një traktor ran kanal përpasoi humbi jetën drejtuesit të tij dhe një njeri nga Rrësheni. Viktimat u gjetën të mbytur poshtë mjetit nga banorët e zonës. Bum italianë shqiptojnë për të kuruar në Shqipëri. Një reportazh i Mediaset të vren një rritje të turizmit shëndetësor drejt vendit ton për shkak të kohës së shpejtë të marrjes së shërbimit dhe çmimeve të lira. Të dhënat e fundit zyrtare flasin për një rritje të konsiderueshme të sasisë energjisë të prodhuar nga dielli, kontribut të lartë duket se kanë dhënë impiantet në Karavasta, por dhe sasia e prodhuar nga bizneset në treg të lirë. Nga gjob deri në 8 vite burg rrezikojnë ata që do të ushesin produkte të duanit të miturve nën moshën 18 vjeç. Në një projekt ligj të dorëzuan kuvenda shpërsohen penalitetet në këtë drejtim, si në ligjin për duanin, ashtu edhe në kodin penal. Gjyqtarët që do të gjykojnë ndeshjet e Europianit janë të vendosur të mos tolerojnë sjellje të ashpra të lojtarëve në fushë. Kreu i tyre thotë se kontarët pjesëmarrëse janë paralajmëruar që futbollistët e tyre të kenë sjellje korrekte. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne përnisim edicionin e lajmeve të orës 19:30 minuta. Besimtarët musliman festojnë sot Fitr Bajramin, ngjarjen më të rëndësishme në kalendarin e tyre. Në sheshin Skënderbej gjithashtu sot u krye falja e namazit, ku kreu i komunitetit Bujar Spahiu kërkoi më shumë solidaritet mes njerëzve. Mira besimtarë musliman falen sot namazin e Fitr Bajramit në sheshin Skënderbej. Për besimtarët kjo është një ditë e rëndësishme, veçanërisht për ndarjen e lëmoshës dhe solidarizimin me të varfërit në mënyrë që në këtë ditë të rëndësishme për ta të kenë mundësi të festojnë të gjithë. Edhe urimet në këtë ditë e rëndësishme që vjen një muaj pas agjërimit për besimtarët nuk shkuan vetëm për lutje dhe sakrificë të pranuar, por edhe një mesazh që njerëzit të jenë më solidar me njëri tjetrin. Ju uroj gjithë besimtarëve musliman që Zoti të ketë pranuar agjërimin dhe gjithë shqiptarëve gëzuar festën e Fitr Bajramit për shumë vjet. Kjo fest qoftë një ditë e bukur dhe e mirë dhe për gjithë ditët e tjera paqe dhe mirësi e begati. Paqim në familjet tona. Ndërsa për xhamin e namazgjas, kryetari i komunitetit musliman thotë se shpreson që shumë shpejt ajo të hap dyert. Edhe ajo xhami do të mbaroj kur të mbaroj dhe do të falemi edhe aty. Për ditën e xhumës, po edhe për Bajram, pse jo? Ndërsa besimtarët nuk kursyen urimet ashtu si Eles Fishti, i cili thotë se nuk e humbi besimin dhe nuk e ndërprejo agjërimin as në regjimin komunist. Po për të falë në xhami nuk mund të falë që, nërsa për agjërimin e mashi. Zotja pranoft agjërimin dhe lutjet duat dhe uroj që paqja të mizetroj në bot, të mbaroj lufta. Urdhua është vetë për shumë vjetë. Për shqiptarët, kutoj që i tjenë, një rujtë zotin. Edhe në Shkodër, sheshi në qendër të qytetit u mbush me besimtarë të cilët falën Fitr Bajramin. Edhe në qytetet kryesore, në Durrës, Elbasan, Lushnjë, Lezhë, Korçë, Gjirokastër, sheshet u mbushën me besimtarë. Besimtarët musliman i uroi dhe presidenti i Republikës nga qyteti Elbasanit, ku ai ishte kreu i shtetit ta, se besimtarët janë njerëz të devotshëm edhe për shoqërinë. Si për çdo fest, politikanët kanë dhënë urimet edhe për Fitr Bajram. Kreu i shtetit zgjodhi xhamin e Balljes në Elbasan për të uruar besimtarët musliman, që pas një muaji agjërim sakrificat t'ju shpërblehen. Pas një muaji të madhnushëm të Ramazanit, besimtarët që përkushtuan, besoj se me lutjet e tyre, ata janë
më afër Zotit dhe me lutjet e tyre të pranuara, besoj se do të jenë qytetarë të denjë, jo vetëm për veten e tyre, për familjen e tyre, por edhe për shoqërinë. Kryeministri ka zgjedhur të urojë të gjithë besimtarët përmes rrjeteve sociale me një urim të shkurtër. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj zgjodhi një drek me shtresat nevojë për të uruar të gjithë besimtarët. Nuk ja del asnjëri vetëm, pa shok, pa miq, pa bashkëpunëtor, pa institucione të tjera që na japin kontribute dhe që na japin mbështetje. Në këtë muaj të shenjtë kemi pasur momente edhe për të reflektuar. Ndërsa ish kryeministri Sali Berisha përmes rrjeteve sociale ka uruar për më shumë paqe, begati, prosperitet dhe dinjitet për të gjithë besimtarët. Edhe në xhamin e madhe të Prishtinës u mbajt manifestimi qendror i faljes së Bajramit. Debatet e fundit rreth projekt ligjit për shëndetin riprodhues kanë bërë që pjesën kryesore të fjalimit të myftiut Neim Tërnava t'ia kushtoi familjes. Ai tha se duhet të ndalen përpjekjet për shkatrimin e familjes. Sipas tij, po synohet një shoqëri që jeton pa ndjenja për familjen. Tërnava shprehu shqetësim edhe për numrin në rritje të vrasjeve të kohëve të fundit që kanë ndodhur në Kosovë. Fiter Bajrami është kremtuar përmes një panorame të errët, të zymtë që natyrisht shkakton lufta e përgjakshme e Izraelit në Rripin e Gazës. Presidenti amerikan Joe Biden ndërkohë i ka kërkuar Izraelit që të hapë menjëherë rrugëkalimet e ndihmave për civilët. Faljen e ditës së Fiter Bajramit, banorët e Rripit Gazës e kryen në rënujat e xhamive të shkatruara nga lufta izraelite që ka hyrë në muajin e 7. Ky filmim tregon besimtarët palestinez në Rafah, të cilët kryen faljet në rrugën përpara një prej xhamive më ikonike të qytetit, nga e cila ka mbetur më këmbë vetëm një minare dhe rënujat e saj. Hija e luftës së Rripit Gazës me mbi 33.000 viktima dhe lutjet për paqe bizotruan edhe faljet në xhamitë e mbar botës ku kremtohet Fiter Bajrami. Në një intervistë televizive, presidenti amerikan Joe Biden tha se nuk ishte dakord me qasjen e deritanishme të Izraelit në luftën kundra Hamasit. Sipas Bidenit, qeveria izraelite duhet urgjentisht të hapë rrugëkalimet për hyrjen e ushqimeve dhe ilaçeve në Rripin e Gazës në 6 deri 8 javët e ardhshme. Ndërsa ministra e jashtme e Australisë Penny Wong, një tjetër vend aliat besnik i Izraelit deri më sot, paralajmëroi se po shqyrton mundësinë e njohjes së shtetit palestinez, ndryshe nga qasja e deritanishme, ku mbështetej krijimi i një shteti vetëm përmes negociatave dypalëshe mes izraelitëve dhe palestinezëve. Flasim tani për SPAK-un, i cili ka nisur një hetim për pasurinë e ish kryebashkiakut të Lushnjës Fatos Tushe, i dënuar për shpërdorim detyre dhe shkelje të barazisë në tendera. Sa ka që Tushe u paraqit mëngjesin e sotëm në SPAK për të dhënë shpjegime. Ish kryebashkiaku i Lushnjës Fatos Tushe nuk i shpëtoi prokurorisë së posaçme asnjë një ditë pushimi zyrtar. Bashkë me avokatin e tij ajo u paraqit në orën 10 të kësaj të mërkure pranë SPAK, i thirrur në kuadër të një hetimi pasuror që po kryhet ndaj tij. Në dalje nga prokuroria, Tushe konfirmoi për mediat që çështja lidhej me një mosdeklarim pasurie. Në lidhje me mosdeklarim pasurie. Për çfarë pasurie bër fjalë? Ka një do të shikojmë herë tjetër. Burime zyrtare pranë SPA konfirmojnë për të vëklanse ndaj tij, është regjistruar një procedim pasuror, gjatë kohës që u hetua dhe gjykua për shkelje të barazisë në tendera dhe shpërdorim detyre. Të njëjtat burime konfirmojnë se hetimi pasuror kaloi në sit pronat e ish zyrtarit dhe deri më tani ka dyshime se ka fshehur një apartament në Bregdet. Ndërkohë, për të dy akuzat, ish kryebashkiaku gjet fajtor me vendim të formës së prerë dhe u dënua me 2 vite e 4 muaj burg, dënim që tashmë e ka shlyer. Ai u vënë në pranga në verën e 2021-shit bashkë me disa vartës të Bashkisë së Lushnjës, me dyshimet se kishin abuzuar me tenderat dhe fondet publike. Me urdhër të prokurorisë janë pezulluar nga detyra 4 punonjës të Bashkisë Korçës: Janeta Lubonja, Ermal Gjermani, Olvas Petro dhe Soniel Prifti janë bënë në mas në detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore. Tre prej tyre dyshohet se kanë kryer veprën penale të shpërdorimit të detyrës, ndërsa një tjetër akuzohet për moskallëzim krimi. Sipas prokurorisë, ata dyshohet se kanë favorizuar subjekte dhe individ me qëllim përfitimi, duke llogaritur në mënyrë të paligjshme taksën e ndikimit në infrastrukturë për ndërtimet e reja dhe disa komplekse luksi.
Një aksident i rëndë me dy viktima ndodhi rreth orës 14 ditës së sotme në Kurbin. Në ngjarja u regjistrua në zonën e Fushkuqes, ku një traktor u përmbys dhe përfundoi në një kanal. Përpasoi humbi jetën drejtuesi i traktorit 60 vjeçari Ismail Ismaili dhe puntori 21 vjeçari Gjin Muhaj nga Mirdita që ulëtonte si pasager në mjetin në Bujqësor. Dyshohet se ata kanë humbur jetën si pasojë mbytyjes pasi u gjetën të pajet në nui poshtë traktorit. Kuvendi do të vendosë nesër nëse do të çojë në gjykatën kushtetuese çështjen e mandatit të Olta Gjaçkës. Raporti i majorancës nuk është ende publik, ndërsa opozita këmbgul se Gjaçka preket nga konflikti i interesit. Në seancën e ditës së nesërmre, parlamenti do të vendosë nëse do t'i drejtohet gjykatës kushtetuese për të shqyrtuar çështjen e papajtueshmërisë së mandatit për ish-ministren e jashtme Olta Gjaçka. Këshilli për rregulloren e imunitetin dhe mandatet vendosi të hënën që 24 orë përpara seancës të dorëzohet raporti që do t'i nështrohet votimit në seancë plenare. Ndërsa socialistët të kontaktuar thonë se ende nuk e kanë gati dokumentin, demokratët e kanë patur më të thjeshtë, pasi kanë dorëzuar raportin e dy viteve më parë që u rrëzua në të kohë nga majoranca me shumicë votash. Ata kërkojnë ndërkimin e çështjes në gjykatën kushtetuese, duke dhënë argumentat e tyre për konstatimin e papajtueshmërisë së mandatit të Gjaçkës. Ata mendojnë se bashkëshorti Gjaçkës si investitor strategjik ka përfituar pasuri publike dhe rrjedhimisht edhe vetë deputeti Aqarkut Korçës, çka bie ndesh me përcaktimet kushtetuese për deputetët. Por ndryshe mendojnë socialistët që në 2022-shin e rrëzuar në parlament si të pabazuar pretendimin e opozitës. Pas kësaj, demokratët ju drejtuan gjykatës kushtetuese e cila në janar të 2023-shit shfuqizoi vendimin e parlamentit për mos miratimin e raportit të pakicës. Demokratët këmbgulin se çështja duhet i dërgohet kushtetueses për shqyrtim në themel, ndërsa socialistët e cilësojnë vetë gjykatën kushtetuese si në konflikt, që me këtë vendim të vitit 2023 po ju diktojnë ligjvënësve votën. Vendimi gjithsesi i takon seancës së nesërme që do të vendosë për ta çuar ose jo për shqyrtim pa pajtueshmërinë e mandatit të Gjaçkës në shkallën më të lartë të gjyqësorit. Ka një bum italianësh të cilët vinë në vendin tonë për të kuruar, kështu një reportazh i Mediaset vren një rritje të turizmit shëndetësor drejt vendit tonë për shkak të kohës së shpejtë të marrjes së shërbimit dhe çmimeve më të lira. Italianët nuk kanë pushtuar tashmë vetëm plazhet shqiptare, por avionin për në Shqipëri e marrin edhe për nevoja shëndetësore. Anche un nome si chiama turismo sanitario. Për të vërtetuar këtë, gazetarja e Mediaset Barbara Romano udhëtoi vetë drejt Tiranës. Ky fluks, të cilin ajo e quan një bum mjekësor, ka si shkak kohën e shkurtër të marrjes së shërbimit dhe çmimet më të ulta. I lodhur nga listat e gjata të pritjes është ky italian që është habitur me atë që gjeti në Shqipëri. Kam një problem me kolonën vertebrore. I telefonova të hënën pas dite dhe më caktuan takim për të martën në mëngjes në orën 10. Në Itali bëj fjalë për kohë shumë të gjatë. Aty lista e pritjes është për të paktën 4 ose 5 muaj. Ajo që ishte edhe më mbreslën se ishte kosto sepse këtu pagoa vetëm 60 euro. Ndërsa në Itali në një spital privat do të duhet paguaja 170 euro. Një tjetër thot se nuk është i shqetësuar as për fjalët mbi cilësinë e mjekëve. Jo, absolutisht që nuk do të mundesha, do t'i bëja këto analiza në Itali sepse janë shumë të shtrenjta. Shqetësim për mjekët që do të gjeja, jo fare, sepse këtu ka mjek italian. A do të kurohesha gjithmonë në Shqipëri? Ka mundësi që po. Në reportazhin e emisionit e Sempre Cartabianca, thuhet se ka klinika në Tiranë që trajtojnë në muaj rreth 50 italian. Kërkesat më të shumta janë për analiza ortopedike, skaner e të tjerë. Flasim për mediat suedeze të cilat i kanë kushtuar një vëmendje interesit në rritje të publikut të këtij vendi për bregdetin shqiptar. Ato veçojnë sarandën duke theksuar pikërisht klimën e ngrohtë, ushqimin dhe çmimet e vëritshme. Suedezët kanë treguar një interes gjithnjë në rritje për bregdetin shqiptar.
Vitin e kaluar folën për rreth 57.000 turist nga ky vend që vizituan vendin ton, me një rritje me 38% në krahasim me një vit më parë. Kjo ka bërë që të shtohet edhe vëmendja në mediat vendase. Në një reportazh të gjatë LiveStil, thuhet se Shqipëria ka vendodhjen më të mirë në të gjithë mesdhenun, duke dhënë këshilla dhe për të gjithë ata që duan të vizitojnë atë që konsiderohet si perla e Adriatikut. Në reportazhin e fotografit Christopher Lona thuhet se u tërhoq nga fotot që i kishte treguar një miku i tij dhe pas vizitës në Sarand, vendosi të blejë një apartament aty. Sipas tij, suedezët nisen nga klishet duke e ditur Shqipërinë një vend ende në luftë, por që në impaktin e parë sheh një realitet krejt tjetër. Plazhet janë të shkëlqyera, është e ngrohtë dhe ushqimi është i lirë. Ai thotë se apartamenti me pamje nga deti është ajo që kishte ndërruar. Në shkrim thuhet se njerëzit janë mikpritës dhe se i vetmi problem është gjuha, por që sot gjen zgjidhje nëpërmjet teknologjisë. Përveç Sarandës, reportazhi veçon edhe Durrësin edhe Tiranën. Lumi i shkumbinit po të rejtë gjithmonë e më shumë të apasionuarit pas sportit rafting. Në rritje nuk janë vetëm vendasit, por dhe turistët e huaj. Një sport që po praktikohet gjithmonë më shumë në lumin shkumbin është ai rafting. Para, sport! Ju vetëm banorët vendas, por edhe ato nga qytetet pranë po zhvillojnë gjithmonë më shumë këtë sport plot adrenalin dhe emocion. Eksperiencën e tyre të rafting e tregojnë edhe turistët. It's the first time to do rafting. Është e para herë që unë bëj rafting. Ishte pak e lodhshme dhe e vështirë, por na mësuan si ta përballojmë si profesionist. E shijova shumë. Prej dy vitesh ky sport i aventurës po zhvillohet në Shkumbin dhe gjithmonë më shumë të rindit e rejat po afrohen për ta praktikuar pasi rreziku është edhe më i vogël në këtë lum. Veçantia e Shkumbinit është që nuk ka rrezik dhe mund ta shfrytëzoj çdo lloj moshe, çdo lloj kategorie dhe pa pasur eksperienca para rafting. Interesi sipas drejtorit të kulturës dhe turizmit në Elbasan, Artur Guni, o vjen në rritje ndaj po trajnohen edhe guidat për t'ju përgjigjur kërkesave. Janë të trajnuara nga Federata Shqiptare e Rafting dhe janë guida të certifikuar dhe të trajnuara. Jemi një stat tjetër që po përgatisim tani dhe trajnues nga Elbasani për të trajnuar pjesën e guidave. Gjithmonë më shumë në Shqipëri po bëhen të njohura veç Rivierës edhe destinacione të tjera për të gjithë ata që duan turizmin e aventurës. Të dhënat e fundit zyrtare flasin për një rritje të konsiderueshme të sasisë energjisë të prodhuar nga dielli. Kontributin më të lartë duket se kanë impiantet në Karavasta, por dhe sasia e prodhuar nga bizneset në treg të lirë. Energjia e prodhuar në vitin 2023 arriti në 8.8 teravat, ku një zë të konsiderueshëm pati edhe ajo e prodhuar nga impiantet fotovoltaike. Drejtori i përgjithshëm i politikave të energjisë në Ministrinë e Linjës, Besian Kadiu, thotë se prodhimi total nga impiantet ka zënë 3% të prodhimit vendas, ose 23.7% më shumë se një vit më parë. Aktualisht ne kemi rreth 600 megawatt kapacitet të licencuar për ndërtim, nga i cili jo i gjithë ky kapacitet është implementuar dhe është në operim apo prodhim sot. Si kapaciteti instaluar, ne kemi rreth 600 të miratuar megawatt, të licencuar nga enti regulator, kemi rreth 357 megawatt. Edhe numri i subjekteve që instalojnë impiante fotovoltaik për vetë konsum ka ardhur në rritje për gjatë vitit që lan pas, duke të i kaluar mbi 50% të prodhimit. Prodhimi nga vetë prodhuesit zë peshën më të madhe të prodhimin nga impiante fotovoltaike për vitin 2023. Mbi 50% të prodhimit nga ky grup gjenerues. Për vitin 2024, impianti Karavastas është aktualisht në prodhim dhe rezultatin do e shohim në vitin pasardhës. Vitin e ardhshëm, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë pret të marrë dhe kontributin e 36 megawattëve energji të gjeneruar nga parqet eolik me prodhim nga energjia e erës, teksa deri më tani janë licencuar për prodhim 13 operatorë. Nga gjob deri në 8 vite burg rrezikojnë të gjithë ata që do të ushqesin produkte duhani të miturve në moshën 18 vjeç. Në një projekt ligj të dorëzuar në kuvend, shpresohen penalitetet në këtë drejtim si në ligjin për duhanin, ashtu dhe në kodin penal.
A shpërsojnë masat e kodit penal për personat që u ofrojnë apo tregtojnë produkte të duhanit, cigareve elektronike, personave nën 18 vjeç. Në propozimet e ndryshimeve për ligjin për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit dhe kodit penal, propozohet nga 100.000 lek gjop deri në 8 vite burg. Kur si prasoje veprës penale për tregtim, shitjen apo ofrimin e produkteve të duhanit personave nën 18 vjeç, ka ardhur dëmtimi i rëndë i shëndetit të të miturit, dënimi është nga 4 deri në 8 vjet burgim. Ndërsa në rastin kur është shkaktuar vdekja të miturit, dënimi është nga 8 deri në 16 vjet burgim. Në raport cilësohet se prevalenca e duampirjes tek adoleshentët mbetet e lartë në vend dhe është e rëndësishme të reduktohet në mënyrë që të ulet numri i personave me sëmundje kronike. Në raportin e fundit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, duampirja në nivel global ka pësuar uljet e grupmoshat 13 deri në 15 vjeç, por e kundërta ndodh me vendin tonë. Shqipëria qëndron në nivele të larta të duampirjes në këtë grupmosh, duke arritur në 9.3% nga 5.1% që është në nivel global. Referuar raportit të fundit mbi konsumin e duhanit në nivel global, 1 në 5 të rritur është duampirës. Duampirja është një nga faktorët kryesor të riskut për sëmundjet kronike, të cilat janë shkaku kryesor i vdekjeve në Shqipëri. Një raport i fundit i OBSH-s vëren një rritje të humbjes së jetëve për shkak të hepatitit, një tendencë në rritje ka dhe vend ynë. 3500 vdekje regjistrojnë çdo ditë në botë nga infeksionet e hepatitit viral. Alarmi jepet nga një raport i fundit i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ku nënvizohet se edhe Shqipëria është një nga vendet me prevalencë të lartë e hepatitit B dhe C, duke u shënuar me ngjyrë të kuqe në hartë. Sëmundja e cila prek mëlçin nëse nuk trajtohet ka rrezik të shtuar për cirozë dhe kancer. Sipas raportit, numri i jetëve të humbura për shkak të hepatitit viral është në rritje. Kjo sëmundje është shkaku i dytë kryesor infektiv i vdekjeve në nivel global, me 1.3 milion vdekje në vit, nga 1.1 milion që ishte më parë. Nga këto, 83% u shkaktuan nga hepatiti B dhe 17% nga hepatiti C. Referuar të dhënave të ekspertëve të OBSH-s, rreth 304 milion njerëz jetonin me hepatit viral B dhe C në 2022. Infeksioni kronik i hepatitit B dhe C është më shumë i shprehur te grup mosha 30 deri në 54 vjeç dhe meshkujt përbëjnë 58% të gjithë rasteve. Hepatitet janë mjaft të rritura në disa grupe risku si tek përdoruesit e drogave intravenoz, hemofilikët dhe të politransfuzuarit, të cilët mund të arrijnë 70 deri në 80%. Pas shumë vite e negociata, Parlamenti Europian ka miratuar reformën e madhe për rregullat e emigrimit dhe azilit në Bashkimin Europian. Pakti i BE-s për migrimin dhe azilin është diskutuar prej vitit 2015, por u miratua vetëm ditën e sotme dhe do të hyjë në fuqi brenda 2 viteve. Pakti parashikon për shpejtimin e procesit të azilit dhe mundëson kthimin më të shpejt të emigrantëve në përvendet e tyre të origjinës. Ky dokument i kërkon gjithashtu vendeve anëtare të BE-s që të ndajnë përgjegjësitë për azil kërkuesit. Pakti për emigrimin u përkra prej grupit qendrës djathtë, Partisë Popullore Europiane dhe Aleancës Progresive të Socialistëve dhe Demokratëve. Implementimi i teknologjisë avullit në nxjerrjen e naftës nga Bankers Petroleum ka dhënë rezultatet e para duke e rritur sasinë në 25 tonë në ditë. Përfaqësuesit e kompanisë shfaqen optimizëm për të ardhmen, ndërkohë që priten investime të reja. Ambasadoria e Kinës, Pang Chuanshui, dhe kryebashkiaku i Fierit, Armando Subashi, vizituan mjediset e kompanisë Bankers Petroleum Albania, biznesit më të rëndësishëm kinez në Shqipëri, dhe gjithashtu në rajonin e Fierit. Ambasadoria Chuanshui tha se Bankers është projekti i madh kinez në Shqipëri dhe mbetet një histori suksesi. Bankers ka dhënë një kontribut të rëndësishëm për ekonominë e Shqipërisë dhe unë jam besim plot që kompania do të ketë një të ardhme shumë të mirë duke rritur edhe më shumë impaktin pozitiv në vend. Nga ana tjetër, CEO i kompanisë Huang Jinxiao evidentoi se viti 2024 do të jetë padyshim një periudhë transformuese për Bankers. Ne sapo kemi nisur aplikimin e teknologjisë së re për prodhimin e naftës përmes injektimit të avullit, rezultatet janë optimiste, ku po prodhojmë 25 tonë në ditë në javët e para. Kreu i Bashkisë së Fierit Armando Subashi theksoi se fal lecurisë pozitive të Bankers në vend, qarku i Fierit planifikon të tërheqë investitorë të tjerë kinez në fushën e shëndetësisë, teknologjisë dhe inteligjencës artificiale. Shembulli dhe suksesi që po bën Bankers në Shqipëri, por veçanërisht në zonën tonë Fier,
është një treguet shumë i qartë i bashkullimit dhe është një sprovë ndoshta e kaluar tashmë. Bankers prodhon aktualisht mbi 85% të totalit të naftës në vend dhe punëson mbi 1500 persona duke kontribuar ndjeshëm në ekonominë vendase. Mirë të përfunduam këtë edicion lajmesh, zonja dhe zotrinj, ju faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.